Të nderuar miq të dashur, vëllezër dhe motra me Krishtin, ja ku jemi së bashku në takimin ton të përditshëm komenti i shkrimit të shenjtë. Jemi datën 23 maj dhe Kishëria Ortodokse na ofron të lexojmë nga libri Veprave të Apostujve, kapitulli 20, vargu 7 deri në vargun 12. Le ta lexojmë në fillim këtë pjesë dhe ta komentojmë sipas etrave. Ditën e parë të javës, kur ishin mbledhur dishepujt për të thyer bukën, Pavli, i cili duhej të nisej të nesërmen, bisedonte me ta dhe zgjati fjalën deri në mesnatë. Dhe në sallën ku ishte mbledhur kishte shumë llampa. Një djalësh me emrin Eutik, që ishte ulur në parvazin e dritares, e zuri një gjumë i rëndë dhe ndërsa Pavli e çoi fjalën gjatë, e zuri gjumë i ra nga kati tret poshtë dhe e ngritën të vdekur. Po Pavli si zbriti ra mbi të, e përqafoi dhe tha: "Mos u shqetësoni, se shpirti i tij është në të." Atëherë u ngjit përsëri lart, e theu bukën dhe ëngri, dhe pasi foli gjatë deri në të gdhir u nis. Ndërkaq që prun djalin të gjallë dhe u ngëshulluan jo pak. Pra, kjo është pjesa që lexuam nga libri Veprave të Apostujve, kapitulli 20, vargu 7 deri në 12. Dhe sipas etrave të kishës, ky tekst ka një rëndësi të veçantë sepse dëshmon fuqinë e Krishtit të ngjallur, duke ngjallur edhe Eutikun, siç dëgjuam, dhe si një mësim shpirtëror për jetën e besimtarëve. Por le ta marrim varg për varg. Ditën e parë të javës ku ishin mbledhur dishepujt për të thyer bukën, Pavli, i cili duhej të nisej të nesërmen, bisedoi me ta dhe zgjati fjalën deri në mesnatë. Pra, dita e parë e javës është dita e diel dhe aty ishin mbledhur dishepujt për të thyer bukën dhe sipas etrave, siç është shenja gojarti, theksohet për pjesëmarrjen në misterin më të madh që ka kisha në Eukaristinë ose kungatën hynore. Thyrja e bukës, duke përsëritur atë çfarë tha Krishti, bëni këtë në përkujtimin tim. Pra, ditën e diel të krishterët që në kohën apostolike mblidheshin në vende të ndryshme dhe ata bënin adhurimin ndaj Perëndis, lexonin pjesë nga shkrimit e shenjtë, interpretonin ato dhe pastaj klerikët bënin misterin më të madh që ka kisha, pra buka dhe vera shndrohej nga hiri i Shpirtit të Shenjtë në trup të gjaktë të Krishtit. Dhe që atëherë kjo është një traditë e kishës dhe çdo të diel ne të krishterët jemi të detyruar për të shkuar në kishë. Ne çdo ditë javës mund të lutemi në shtëpi tona, kurse të dielën duhet të mblidhemi në komunitet, në kishë, që aty të bëjmë adhurimin e përbashkët, por edhe të marrim falënderimin ynor për trupin dhe gjakun e Krishtit. Kjo është shumë e rëndësishme. Prandaj e diela nuk është thjesht ditë pushimi, por është ditë bashkimi me Krishtin. Liturgjia dhe bashkësia e komunitetit janë qendra e jetës krishtere. Besimi asnjëherë nuk jetohet vetëm dhe individualisht, duhet bashkësia. Por shikojmë që Pavli këtë ditë zgjati fjalën deri në mesnatë. Shënia gojarti thekson se besimtarët, besimtarët e parë të krishterë kishin një jetë për fjalën e Perëndis. Askush nuk ankoi për kohën. Predikimi i gjatë tregon dashurinë e Pavlit për seriozitetin e momentit, sepse ai do të largohej, pra do të largohej dhe ata nuk do kishin mundësi më të dëgjonin predikimin ose katekizimin që bënte apostulli Pavli. Edhe sot kisha jep rëndësi predikimit, madje një liturgji hynore pa predikim ajo është e paplot, por sot shikojmë që njerëzit shprehen të lodhur për gjëra shpirtërore, pavarësisht se kalojnë orë të tëra me gjëra boshe, kur vjen puna për të dëgjuar fjalën e Perëndis, nuk kanë durim, shpërqendrohen. Dhe kjo tregon se nuk kanë seriozitet për shpëtimin e tyre. Dhe nuk kuptojnë se fjala e Zotit është dritë për këmbët tona dhe fjalët e Krishtit janë fjalë jete. Por ne jemi të rënduar nga veshët sepse në një farë mënyre jemi të mbingarkuar me gjërat e kota të kësaj bote. Prandaj duhet të kemi kujdes, duhet të japim rëndësi ditës së diel dhe ditën e diel duhet ta programojmë për kishën dhe nuk duhet të bëjmë, të bëjmë program në kurisë të kohës së kishës, por duhet të mbarojmë kishërimin, pastaj të shikojmë programet e tjera. Dhe nuk duhet shprehim lodhje dhe shpërqendrim, por të jemi të vëmendshëm për atë çfarë dëgjojmë dhe marrim në kishë. Sepse dashuria e vërtet nuk ka kohë. Dhe neve shkojmë në kishë, jo takohemi me klerikët ose me njëri tjetër, shkojmë
dëgjojmë fjalën e Krishtit dhe të bashkohemi me Krishtin. Shikojmë në vargun 8, dhe në san ku ishin mbledhur kishte shumë llampa. Në këtë varg, sipas hetrëve, këto llampa interpretohen simbolikisht, pavarësisht se ato ishin përdorur për dritat, por llampa tregojnë dritën e Krishtit. Dhe bashkësia e kishës është vend i dritës shpirtërore. Gjithashtu teksti dëshmon se takimi bëhej natën për shkak të përndikjes ose punëve të ditës. Kjo është arsyeja që kisha, mbasi dhe përndikja kaloi, e ka vendosur liturgjinë hynore në mëngjes, por në një farë mënyre liturgjia hynore në krishtërimin e hershëm kryhej në darkë dhe përgatiteshin krishterët gjatë ditës për të kunguar në darkë. Por për efekt të ndryshëm, me që nuk kam më pengesa tani për të bashkuar në liturgjinë hynore, atëherë ne bëjmë shërbesën në mëngjes, por ne jemi duke kryer darkën mistike, atë çfarë bëri Krishti me apostujt. Por ku futemi brenda kishës dhe sidomos në shërbesë fetare, ne nuk kemi më kohë, nuk ka mëngjes dhe darkë, sepse hymë në atë gjendjen pa kohë të Zotit. Dhe për sot ne duhet i kuptojmë të gjëra se i krishteri duhet të jetë dritë për botën, pra duhet të jetë një llam që ndriçon. Kisha nuk është thjesht ndërtesa, por është një vend ndriçimi shpirtëror e mbushur me hijen e Zotit, dhe besimtarët duhet të ruhen nga errësia e kohëve. Do me thënë e kohëve të kota, siç fatkeqësisht edhe ose kohëve të këqija, siç jetojmë edhe sot, ku bota është e mbushur me errësirë dhe njerëzit harxhojnë kohën duke marrë me errësirë se sa me dritën. Të paktën ditën e diel ne duhet t'ia përkushtojmë takimin me Zotin, ndriçimin me Zotin dhe bashkimin me Zotin. Dhe jemi në vargun 9. Në vargun 9 na thuhet një djalosh me emrin Eutik që ishte ulur në parvacën e dritares e zuri një gjumë i rënd, dhe ndërsa Pavli e çoi fjalën gjatë, e zuri gjumi, ra nga kati 3 poshtë dhe ngritën të vdekur. Në këtë varg na tregohet për një aksident që ndodhi, pra Eutiku ishte një djalosh, e zuri një gjumë i rënd dhe ra. Shën Agustini dhe etrit e tjerë shohin gjumin e Eutikut në mënyrë simbolike, e shikojnë si gjumin shpirtëror, ku njeriu humb vigjilencën dhe bie. Fakti që ishte në detale tregon një gjendje midis brenda dhe jashtë, pra jo plotësisht në bashkësi, jo plotësisht larg. Shpeshherë kjo është gjendja që kanë edhe besimtarët, që edhe pse mund të jenë fizikisht brenda kishme, mendja mund të jenë larg, ose janë edhe andej edhe këtej. Dhe rënja nga kati 3 simbolizon rrezikun e rënjes së madhe shpirtërore. Pra etrit aksidentin e kanë parë, e kanë interpretuar për të na dhënë këtë, pra gjumin shpirtëror, pozicionin do me thënë të ndërmjetëm, si them jo 100% bashkuar me Zotin, por dhe jo 100% bashkuar me botën, por dhe rrezikun e një rënje shpirtërore ku jemi në atë gjendjen e mesme, si mund themi, sepse nuk ka gjendje të mesme, nuk ka pozicion të mesme. Oje me Zotin, oje larg Zotit. Sot kemi një shpërqendrim shpirtëror dhe në sjelljen morale, pra dhe të krishterët e kanë humbur atë vigjilencën e tyre, kanë rënë në një gjumë, në një letargji shpirtërore. Shumë njerëz janë pra në atë gjendjen edhe me Zotin dhe me botën, pra jo të përkushtuar 100%, pra dhe bien atë gjumi shpirtëror që mund të jetë indiferenca, varësia nga gjërat e botës, materializmi, mungesa e lutjes, por që kjo sjell herët avonë rënjen shpirtërore. Deri aty sa njeriu largohet edhe nga lutja, largohet edhe nga adhurimi, largohet edhe nga misteret. Lexojmë në vargun 10. Po Pavli si zbriti ra mbi të përqafoi dhe tha: mos u shqetësoni se shpirti i tij është në të. Në këtë varg etrit shikojnë atë veprim që bëri dhe profeti Ilia dhe profeti Elizet, të cilët ata ringjallën fëmijë duke përkulur mbi ta. Pavli nuk vepron me fuqinë e vet, por me fuqinë e Krishtit. Përqafimi tregon dashurinë atërore, baritore, apostolike ndaj besimtarit, dhe interpretimi sot mund të jetë se kishës që kërkohet të ngrej ata që bien jo t'i dënoj, pra ashtu si dhe Pavli e ndërpreu predikimin dhe shkoi
të ndihmoj Eutikun që urrëzua. Dashuria ndihmon më shumë se një qortim. Krishti mund të ringjallë shpirtërisht edhe njeriu e vdekur që bie nga neglizhenca ose nga gjumi shpirtëror dhe rrëzohet në mëkat. Pra, dhe kisha është një vend ku neve shkojmë për të ngritur. Pra, nuk shkojmë në kishë se jemi njerëz të shenjtë, sepse po të ishim të tillë, ndoshta nuk do kishim nevojë për kishën. Por nga që jemi njerëz të rrëzuar në mëkat, në një farë mënyre të vdekur shpirtërisht ose të përgjumur shpirtërisht, ne kemi nevojë për kishën, që është një spital që ka medikamentet hynore, misteret që na zgjojnë shpirtërisht ose na ringjallin shpirtin, na shërojnë nga aksidentet e mëkatit. Dhe lexojmë vargun 11, ku na thuhet: atëre u ngjit përsëri lart, e theu bukën dhe ëngri, dhe pasi foli gjatë deri në të gdhir, u nis. Në këtë varg na tregohet se mbasi Apostulli Pavli ngjalli Eutikun, ai vazhdoi Eukaristin dhe mësimin. Kjo që tregon se qendra e të gjithë mbledhjes komunitare është dhe mbetet Krishti dhe bashkimi i tij në falënderimin hynor. Fakti që Pavli foli deri në të gdhir interpretohet nga ajeti simbolik kalimit nga errësira në dritë, por siç tham edhe ai do të largohej dhe shfrytëzoi kohën. Edhe sot jeta krishtere është një udhëtim drejt dritës. Pas rënies duhet rikthim në bashkësi me Krishtin dhe në kungim me të. Mrekullitë nuk janë spektakël në kish, pra nuk duhet të presim gjëra të tilla që ndodhin në kish, por mrekullia është kur neve rizgjohemi shpirtërisht dhe bëhemi aktiv shpirtëror. Këto gjëra ndodhin shpeshherë në kish dhe shpeshherë na ndodhin dhe neve. Dhe jemi në vargun 12, vargu i fundit për sot, ku na thuhet: ndërkaq e prun djalin të gjallë dhe ngushëlluan jo pak. Pra, kjo ishte një mrekulli që u bë në sy të gjithëve dhe ngushëllimi i komunitetit tregon se mrekullia forcoi besimin e të gjithëve dhe Eutiku bëhet figurë e mëkatarit që rikthehet në jetë nga hiri i Perëndis dhe bëhet përsëri pjesë e komunitetit. Kisha është një vend që ndodh ringjallja shpirtërore, jepet shpresë edhe në situatat më të errta dhe më pa shpresë, siç ishte edhe vdekja e Eutikut, por aty ai u ringjall, në kish vim të vdekur shpirtërisht, të ringjallemi. Askush nuk është përtej mëshirës së Perëndis. Ringritja e njeriu si gëzim jo vetëm për atë, por për gjithë bashkësinë, sepse bashkësia komuniteti është një familje dhe është një përngjasim i jetës në mbretërinë e Zotit. Dhe shikojmë edhe përmbledhjen e kësaj pjese, rëndësinë e liturgjisë hynore dhe të Eukaristisë ose falënderimit hynor që kryhet zakonisht në kishë të dielave, vigjilencë shpirtërore, fuqinë jetëdhënëse të Krishtit që është në kishë, kujdesi për ata që bien moralisht dhe shpirtërisht dhe kalimin nga errësira në dritë. Eutiku mund ta marrim si figura e çdo njeriu që bie nga lodhja shpirtërore dhe ndërsa Pavli paraqet imazhin e kishës që ndihmon që t'i ngrejë ata njerëz që rrëzohen me dashuri, me lutje dhe me mistere. Të nderuar miq, të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, mendoj që këtu ta mbyllim edhe takimin për sot, për takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë, mirupafshim.